NATO vendos të pezulloj trajnimin e policëve të rinj të rekrutuar në Afganistan, një nga pjesët kryesore të strategjisë së kësaj force në vend. Vendimi është marrë pas sulmeve të shumta prej të cilave janë bërë ushtarët e aleancës, që janë vrarë nga ushtarë apo policë afgan, të cilët kanë lidhje me talebanët. Pezullimi i trajnimit do të aplikohet vetëm për rekrutët e rinj të policisë afgane dhe do të lejojë forcat e operacioneve speciale amerikane të vijojnë punën me forcat aktuale. Forcat speciale kanë trajnuar rreth 1000 policë afgan. Udhëzimet ushtarake për të kontrolluar fillimisht backgroundin e policëve nuk janë kryer në të kaluarën nga frika e ngadalësimit të rritjes së forcave afgane të sigurisë. Sipas një zëdhënësi të forcave speciale, trajnimi është pezulluar për 1 ose 2 muaj për të kontrolluar nëse ekzistojnë lidhje të rekrutëve me kryengritësit taleban. Por operacionet nga forcat e trajnuara do të vijojnë, po kështu edhe rekrutimi i trajnuesve të rinj. Të mërkurën, 3 ushtarë australian u vran nga një pjestari ushtrisë afgane me uniformë në provincën Uruzgan. Aktualisht, rreth 130.000 trupat të NATO-s po luftojnë me kryengritësit në Afganistan, pran 350.000 afganëve. Këtë vit kanë humbur jetën mbi 45 ushtarë, shumica amerikan. Talebanët kanë rekrutuar pjestarë në forcat afgane të sigurisë dhe sulmet e brendshme janë pjesë e strategjisë së tyre ndaj forcave të NATO-s.